rikthyer drejt për së drejti në pjesën e dytë të emisionit Sport Show në Klan Kosova. Misafiri ynë i pjesës së dytë është me ne Naim Tërbunja, bokser. Mirë se jelbe. Mirë se i gjeta, faleminderit për ftesë. Mirë se gjerë, Naim. E nisim bisedën me mishin e fundit që patët nëse zgaboj me 11 maj në Las Vegas, ndërkohë do të shohim edhe pamjet e kundërshtarët. Se komenton, çka mund të na thuash për mishin e fundit? Po, meqi im i fundit të konë thuj se meqi ma i mirë i karjerës time. Këmë bëksu shumë mirë kënde një bokserit të rëzikshëm. Bëllje edhe atë nuk në e konë në kao që shumë kundeshtori ka rëzu. Sporit du me falemderu Kosova Boxing që ka ardhë pej Kosova më më për cilë, Arta më Verbicen. Meqi si meqë u konë jashtë zakonisht i mirë nga ona ime. Meqi përfundoj me ajin në tokë, i rëzumë po e gjenë si në rrugë kemi kryu aksidentalisht e shumë pëjina, e aty më pëjina me ti barazim. Po së konas për barazim, po kur bëksën shpit huj edhe është bëkseri Floyd Mayweather. E tim dikimin e ti. Po, e kështu që ajo në gjithet edhe të sidomos në rrëthonat të buksit të Amerikës në gjithë si fitur e imja edhe kanë qurë shumë që ju du më fitu. Po, këtë fitoren nuk më epen, po me të barazim. Pavarësisht se gjyqtarët vendosën për barazim, kundërshtari ka qenë më i dopt se sa jo? Po, po, u qenë shumë më i dopt, a i së mujti më vazhdu, a i kënë faktikisht në dyshemi, po, ashtu e lanë në shpit. A u dëshprove prej këti vendimit gjyqatësve? Normal, momentalisht dëshprosh pak, po, meqin si meqin kënë fiturë e modhën e imi, ose e fëtëke këtë meqin, a i fëtëke bëksëke për titull. Kështu që unë jam shumë i knoqër me që ku marrinë atë meqin, tash gjyqëtarët atë në referingës së këmujtë, që më thonë me zërë, mishti më e fiturën, po fiturë... Po e ke meritu, me zitat. Qa me po? Ok, Lanel Bellows, pas ti barazimi, ju ka dhënë mundësia për të luftuar për titullin vakant American Boxing Federation. Pse juve nuk jo dha kjo mundësi? Po, ajo është për titull të Amerikës. Unë edhe nuk jam në shtetë... E ke përfaqësu se e di në transport. Kjo është arsujet? Faktikisht unë e boksoj, sfarë boksoj, unë boksoj për Prishtina, Albania, që unë gjithë. E kështë që në boksin profesionist, pak e zgjedhë vetë, unë boksoj për Shqipnin verjure. Që është i vjenë. Se në boksi olimpik, u duft me përfarësu një shtetë të duke më bëksu gjithë për Suedinë, se atje këmë shtru, me ata këmë tu, se unë përmi 200 ditë gjithë vetë sa im konë në buksin olimpik, im konë jashtë qytetit temë në stërvitje me ekipin e Suedisë. Tash, më pas bëksu për Kosovën, unë këshin humë këgja dhe mundësi për më zhvillu. Po, në buksin profesionist, kur e ki një ekip e bëksen me ekip tënë, o pak marrëshe se zgjedhë ma shumë përfaqësuesen, e ato në bërë që i thamë për i Shqipëni, si jam ku për Shqipëni, për Shqipëni, aqë. Kur të ta keni meqin e rohatës tajmë? Momentalisht jëmë në pushimit, ashtë si të këthejna nga pushimit jamë në ashëm, ja njësi stërvitjet, gjatë kohës të stërvitjeve dhe ma caktojnë një meq, ekipin e kam të mirë në Amerikë, po vazhdimisht në akshyrë me regullu të ekipin edhe ma mirë. Momentalisht jem duke shikuar edhe një trenjare ekstra me gjithë, edhe një muende ma shumë, dhe të këshyrëm. Veç besoj ka mesës e funi shtatorit jem në rinjë. A kemi diçka konkrete në letër, që ofë ndonjë kontrat, ndonjë emëri i kontrashtarit, a mund në thuash diçka? Ka kontrat të frume nga Banner Promotions, që është një kompani mjaftë e modhe, që me jarë më kanë kontaktu mas me qitë funit, kanë dëshirë me nëshkru, endhe nuk e këmë nëshkru, se jam diskutim edhe me tjerë, e të shikojnë atash qysh, po më konvenon mu. E përmendim a ere trenerin, ka e ke trenerë dhe? Pat Zegrino, u konë trenerë mjaftë mirë në vitev të dhejtë dhe në dhejta, ta shë biznismen një madhe, po e adhuron buksin shumë, e u këthy vetëm për shkak meje. A kësë gjithë ma shumë për shkak si biznismen, a si trener? Jo, asë pak si biznismen edhe ato duhet, e këmë cekë shumë herë edhe apet të cekë që më përpore, përparo kërse e së këmë bëksu, asë jo që jëmë i posë, për së këmë nevoj më bëksu përparo, po e këmë një onër me morë një titull bëksit e
vetëm për atë boksoj. Për biznesmenet as shumë s'u intereson, por do të thonë që bën boksin e kohësh për që don sportin. Për atë arsye edhe un pëlqen edhe i ka shumë do veti që mund ashta më shumë se un gjatë karrierës më konë i mirë në boksë olimpik. I konë 236 ndeshje në boksin olimpik. Po, do t'kallojme po, sa dhe taj apis. Po, mu më ka nevojit pak ma shumë në boksin profi. E në qatë aspekt është shumë trenjer i mirë. Naimi, po thot që nuk bokson për para. Emanuela kishe boksu ti për para. Se unë e kogja e dopt, jo më kështu fizikisht veç. Pa që e në të pozicion se di, veç, janë edhe financat arsye. Arsye nuk ka, është një plus i madhë. Nëse i fiton 180 milion si Mayweather. Aja s'kjetër, aja një, aja një. Po du më thonë, na jetujna, unë jetujnë së di, një jetë nërmolit gjithë kështë e bënë atje, një jetë ma shumë edhe së në vejitet. Qërë më po se, dhe shumë që i buona sa lypin nga kur që s'morë me vetë, që është të në fjallë po të gore. Qka prejsim nga ju në të ardhëman, cili është synimi? Synimi o më buksu për një titull, adhe kom onër pe që ju më hinë në bëksë, me fitu një titull, ko bëksera në ashtë që në konë një farë bëkët edhe ma dëpë, po kanë arritë edhe unë pe që ju më dollë në bëksin profesionist, ju më konë pak pa fatë, jë me 2 vjetë, më shtu vetëm i morë dokumentat për Amerikë, më posë më leju më bëksu në Amerikë. Tani... Disa lëndime? Shumë lëndime këmë posë në kohën e fundit. Unë, se tash më bëhen 7 orë, më bëhen 20 vjetë bëksë, që ja këmë fillu bëksë. Të thuj se një 15 më konë pasë një lëndim. Qëto 5 vjetë e fundit, këmë posë mjaftë të lëndime, e këmë bëgu në operacion në gjeshtë, pak pahire e këmë prej, dorën e këmë bo operacion. Kështu që vitet e funit të kam po... Së pas ka hitë spati. Së ka hitë spak poti. Po besoj që tash i këmë ka luë ato, të jetëm për pora. Me që i para fundit, para këtit fundit ka qenë 90-tur 2016. A kanë qenë lëndimet që arsyja që bokson ka shrop? Jo, me që i para fundit fujsin gjatë gjithë karierën ti me konë ma i dopti si meq. Jo, arsyja që ka qenë largë me kohë, gati një vit e gjysë, më shumë. Pak ma upe motivacionin masat i asaj humbjes, ato kanë qenë arsyja se dyo para ti me eqit, bona sparing me Joe Smith Jr. që ka mujtë Bernard Hopkins me herë mas sparingit. Thuj se herë e porën që ju mdollin në rejash. Ashtë ajo, e momenti kore largoj komplet nga ringo në skapë? Po, që qëtë jashtë. Krajt komplet jashtë ringo dhe e cikët. Këmbo sparing me Joe Smith, herë e porën, thuj se në karinën tim që jim konë 100% i sigur që këmë eftu titlë botërur. Se atë shmirë boksova, po të njerë dhe flyturovan së di, këtë Elvir Muricin e kam shoka e tha pak vunë për shkën, po qashtu me ropë, una erë dhe pak vunë së di, të do ditë parëndeshë që i rëndë së di, pej ashtë mirë që këmë boksu, dherin me që në karjerë timë ma dëpët nuk këmë boksu, ju më hinë rëngë, një minutë edhe i këmëni komët nuk pëdojnë më konë atë, e tani unë e shty atë të runda... Qa ka qenë problemi, mbi nga arkesë? Mune të këshumë më thunë që ose këmë shtru pak tëjëpër, ose flëtërimi më ka pengu kja jet lag, se tash me kota Amerikës këmë bëksu mjetë disë notës, që më thunë se janë atje 6 turë para neve, kështu që veç pej ashmi që pata bo sparing, dalimi konë shumë i madhë, nuk im konë në atë ringë, pak ma upe e vëllë në jetin, po këmej që funit ka qenë në thujse në karirë time maj mire. Edhe tash pak largë më hirë, hisërisë dhe që nashtë ta kena këto. Po kem po? Dhe Floyd, ojnë gjovëtën pak për dredhina. E për më epë mu atë meqë, na i thamë, na imi ka me lonë bukë, se në gjoja një meqë, kë ka më hupë thujse. Edhe aje gjithë ka thonë, okej, këndështore, letë për morëm na imin. Unë e si shkova atëja, bona, për ju garantoj që i bëkseri ju ka më hup nesëra. Se në ditë para me që në motë, ja bona, bëkseri ju... Po, së problem, nëse e rëj, kur të rëj ato... Pas këni pas, vetë besim të pru me kjo ka njëherë... Po, po, jo, kësoj rodhë im koni sigur që këmë eftu, se edhe pregatitje në konë mirë, po edhe e gjithë më kundeshtonë që besoj që im ka përshtot shumë. A keni me pas vetë besim në përballjet e ardhshme? Që ka të shumë vetëbesim? Po
nëse e në ring pa vetë besim, nuk ka rritë të fitash. E në vetë besim duhet më posë gjithë, tani uarë të ashtë për jashtë, që më bënë vështirë të kjo, edhe që më pëlqen është trimëria. Po, e guximit që nuk ndalë një kur. Po, kjo më pëlqen më shumë, që e vlerësoj shumë. Me që para fundit... Se ka disa boksierë që janë shumë mirë, po që gjithë muë në kanë një farë droje, një farë frike, në ashtë 7 raunde, ju shkanë edhe nuk guxojnë me gudit, kontrashtare nuk gjatë gjithë kohës. Kjo nuk është e jo, unë se në parë. Me që para fundit të konë me që thujë se në karje të jemi majtë dopti. A mi ka tregu dhe vlera që asë një me qëtetër nuk ka tregu. Se unë mund kontë thujë se që shtujnë shqepë unë më lëshunë mas 30 sekundat. Të të runda e më shkuhu veç me zemër. Kusë dhe tjetër? Asë kësë durës më shami që nalë, asë veç të eshty. Edhe në kësë ka më më rëzgu dhe thajqa. Kësë s'ko shumë më rëzgu dhe thujë se vetë me zemër e këmë shtujë të të runda e më pikë hupa se së kësha energji. Më bo qa o dëvke më bo, po bele kohën e kalova. Në vitin 2012 jeni kyqër boksit profesionist. Pse ka që vonë? Ma herët e përmendit edhe vitet që keni... Po, une dorëzat e arta në Amerikë kërë i pataftu në 2009, më kanë ofru këgja dhe ofertat mira. Në atë kohë, a managjeri Floyd Mayweather rukon Alan Heyman. Alan Heyman unë kontaktoj, e normal, kërë kontaktoj managjeri a Floydit... Një dikush se ajë... Po, e në shumë kontroten, 2 vjetë, këmë rapu mas dokumentave, si që të cekë edhe maherët, vetëm për më leju më boksu në Amerikë, vizën për punësim që shpujnë atje, po mas e u konë sport, po besoj atu u konë një agent që e ka morë lëndën time që ose i ka urejë shqiptarët, ose muslimantë, ose bokserat, unë ka pëngu shumë, 2 vjetë, mas 2 vjetë e u regullunë, gjatë kohës, unë janë isa në Suedi, i këtë pata bo dhe me që në 2012 në Suedi, e ku shkua në Amerikë, tani i patë qështë e cej kamerët, këmë posë pak probleme me lëndime, po masë i kena kallu ato, tashë veç isholla dhe rrugën që e lejësën për pora. Okej, në boksin profesionisti keni 10 fiture, 2 umbje dhe 1 barazim, jeni knaqër me këtë performancë? Ja, se duhme posë, duhme 3 fiture faktikisht, këto të funit të në gjejës e fiture, pa të 2 umbjet nuk janë... Këj funit të konë boksire ma i mire, që konë boksu. Këj e kesh mujtë këtë dëtë ata që i konë, po nuk e konë... Nuk e në konë që e në konë ata ma të mirë sëmë, po unë nuk e në konë në velë duhur, që është mujtë më konë. Edhe që nuk e rekord i keqë, po... Jeni boksiri i parë shqiptarë që ka fituar garën e famshme në Amerika, ty ku krejt kampionat e gjitha shtinteve, bënë bashkë për një avë dhe garojnë me zvete, për ndryshe gara quhet National Gloves, ku shqiptarë i parë që ka fituar një garë të tilë ka shtërëndësishme, por nësi amatuar ka qenë, keni qenë jo në imë tërbunja, qka mund të në thone? Edhe pse kanë galuar 9 vite? Po, kanë galuar 9 vite. Viti 2009 ishte. Uonë interesant, kjo Marcus Brown ta është bokson për titull, a ju konë në New York, për New York konë shumë i famë shumë. Ta është si shkua në New York, ato gazeta Daily News, mi po me rritat, thaj me sigurije dhe në finale kene më shku. Ta është qështë të rritaj në finale, shkujna në finale, unë besej që unë ku më shku. Në gjysën finale, e di që me shërtë kam bo pak dhe lëverë që mësë më boksu unë me të, po më boksu në finale. E boksuam finale, e këto e ku mujtë Marcus Brown, tash si fitu si New Yorkit, e ku përfacu New Yorkin në National Golden Gloves. Ato e në kom fitu se gjithë shtetit Amerikës, ato e ku më zhvillu 5 ndeshje për 6 dit. E ato e rritat e fitoj, edhe ato i ku mujtë besat 2 bokserat që i ka në shku tani me Floyd Mayweather, është Jay Leon Love dhe Luis Arias. Dytë i këmë fitu unionën që rekë finale, unionën finale. U këndë i një mirë, u këndë i një mirë. Êshtë gara jashtë zakonëshme, të konkurosh ose të rahësh në ditësh rëngë me kampionat e shtetës të Amerikës në edhim nivellin e boksit të Amerikanë që është atje, kështu që... U këndë... Ju më besa edhe ju më konë formë, se kjo është një vetë mas lojave olimpike. Unë lojave olimpike... E ke përfaqësu Suedin, ke shku në mesin e 16 bokserve më të mirë? Ja, këmë hupë kënde Rusin. Round 16 kjo? Po, këmë karo më boksu me Rusin, që konë 2 kampion i botës, 2 kampion i Evropës, meqin e parë. Aje 3 vjetë e gjyës,
para lojës olimpike një humbje se ka pos. Në boksi olimpik që shtirët, non stop rresh me bokserat më të mirë, ai 3 vjet e gjysë ka pos. Po jun kon shumë i kënaq me ndeshje se 26 meqe i pat bëjë vetëm kampionate, 21 i kanë nokautu. Në boks olimpik nuk ndodh me nokautuar shpejt, a meqe kon shumë njëjtë, edhe shumë njëjtë. Për ndryshe jeni edhe 7 herë kampioni suedisë si junior. Jo 8. Këto do na i morra prej interneti, kështu që mund të mos gabime. E lexova që 7 herë kampion si junior është. Ja, ja si senior. Si junior është shujti që 7 herë, për senior nuk e di. Ja, 2 herë është ju në kom për junior, e 8 herë për senior. Ok, 9 herë, ndo. Se është edhe kadet është dhe i 15, junior dhe i 19, senior tani përbjit. Po në 17 vjeqore e kom fitu kampionatën për senior herën e parë. Naim, jeni boksiri parë shqiptar që i keni fitu National Golden Gloves, po jo edhe i vetmi. Është edhe një bokser tjetër, Rëshat Mati, i cili në vitin 2018 e ka fitu këtë titull. A e një personalisht? Po e një, bogën e ti e shumë djalimi edhe shumë punëtor. Shumë punëtor është Rëshati edhe besoj ka më arritë shumë. Dë vetëmin që edhe ati i këmë të regu, që a mund me pos pak pëngjes që i bën shumë sportit, edhe shumë i mirë në tëra sportit, luftarak i kohë. Nësë ga bëj ka për marrëveshje me këtë menaxherin e Joshuas, Edi Hërna. Po, Edi Hërna, po. Është në karate, në MMA, në tënat është, tënat është shumë i sukses shumë, a për më arrit të pika me në olë të boksit, besoj dhëtë më fokusu më boks. Pa a e di më punë të veta, veç është shumë djali mirë, se a e edhe boba i vetë është shumë njëri mirë, kështë që i e urej gjithë sukses. I përmendëm këto disa herë kampion, 9 herë thëtë kampion në gjitha kategorijit gjatë periudës, kur keni qenë i ri kampioni Suedis, po ashtu keni arritur të jeni në mesin e 16 bokserve më të mirë në lojrat olimpike cilat u zhvilluan në Kinë, e keni disa të arritur atjera si amator. Pse nuk shkoj kështu karriera dhe si profesionist? Apo ishin ato arsujet që i përmendë më herët, viza, vendimet? Po, jenë konë, sporë u konë viza, edhe nëse ato shesha me herë në Amerikë, me Alhejmin kësha mujtë më jetë shumë përpora. Po, edhe shumë shukë, e shumë të ishin pëse s'po dërzuash. Po, e kom qatë qëllim, kom qatë me morë një tyle, kom luftu, e te kalovë ato, tani janë isë ndo lendime, edhe ato, shpresoj që tash i kumë të i kalu. Unë qëpesh kur foli me tri e kur thëmë, e vetëmja sen që du të me bërë është më luftu. Jeta është një sfit, du të më luftu. Nëse luftojsh, qëftojnë Amerikanë të long enough, një këtë gjotë, edhe besoj e arri qëllimin. Thajtë ma erët që Rëshat Mati merët me shumë sportet dhe kjo nuk është e mira. Merën ju me ndo një sport tjetër përveç boksit? Jo, s'mina. Kështu me përcjellë dhe përcjellë futbolin shumë. E ke përcjellë kampionatin botëror? Po, po. Qa mund në thonë? Ose me këndë këtë qenë? Po, normali... Në Suedin? Asë pak. Me lëmë patën mërzit, kërë mëjtë në Zvicën, se njerë ju këmë me Zvicërën, normal, se ato shqiptarëve. Edhe nga kam bo krenore tëmën me atë lojën kunder Serbis. Tani normal me Kroacin. Qëpesh e menoj, shumë me kanë kënohë që arretën venë e dytë në bëtëruar. Papet ka pak, u më dhëmë kënë zemër se thësha edhe na këshë mujtë më konë atje, te shumë bashku që shenë bashku ata, se shumë i cëllë litorve kanë lindë jashtë, po e në këthy kanë lu për vend vetë. Kështë që pak, shumë këna cipë edhe pak më ka dhimët. Oke, dy lufta i keni zhvilluve në Kosovë, një në Podjevë edhe një tjetër në Prishtinë. A ke plan të zhvillosh ndo një mes tjetër në Kosovë, apo tash koncentrimi juaj është në Amerikë edhe atje do një të arrinë një gjithë? Unë thorë këmë boksu në Kosovë, se unë edhe në boksë olimpikë këmë boksu për Adem Jashar 3 herë, këmë orë pjesë. Thorë këmë boksu në Kosovë, një një knatësi se kam dëshirë morë këtë pak me tregu vetën para dashamirëve të mi. Po, momentalisht e këmë koncentrimin atje. Nëse organizuat diqka nga dikush tjetër e me ftojnë më boksu, me gjithë shefë kësha boksu. Nëse me lojnë këta managjera, promotera që i kam në Amerikë,
Po më duket që nuk ka dhe shumë ku me boksi akrobacion. Valla ja. Që t'jemi rrani. Ok, e kemi parë që shpesh vjen Kosovë, nëse nuk gaboj, keni ndihmuar. Po isha edhe që e bëm atë kronikën të klubi boksit Gollaku, më kanë thënë që ndihmoni edhe shumë klubet boksit me pajisje, apo jo? Po, tash, sa t'kina mundësi, o mirë minimu e ju mundu sësuar ju këmë ordhë, diçka më ju pru, normal, së di, qa më thonë, sësë këmë mundësi e i këmë një muë. Po, qëllime tjera, pse viziton klubet e buksit, arsye tjera? Jo, vetëm i taku shokë, mi stimulu talentat e ri, mi taku këta, tash si në klub buksit Gollaku, unë me Besim Ibrahimin e këmë pata taku herën e porë, kër i morë më buksu, kjo këmë vite 2000 të mduke pata buksu Prishtina kënde Tironës, atëherë pata taku, për atërit edhe i na hinë shoqëni, atër këmë në klub buksit Prishtina, në atë ku, faktikisht edhe kisha më... Po që në atë klub tash është dhe Donjeta Sadiko, besoj i një një susisët e soj. Po, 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 normal, tash edhe në me Facebook i pak më letë edhe mi përsil sukseset, se ka shumë talenta në atë klub. Besoj që momentalisht në Kosovë, besoj që ka klub ma të fort e ma të sukses shumë që klubi buksit Gollaku. Cili është topi juaj? Dere mu të regu futbolin e përsil dhe shumë, edhe gjendin në Kosovë mundu nga përsil sa ma shumë, edhe që gjithë këna... Për mes plan Kosovës apo se? Po normal, normal. Po këna posë gjithë dëshirë pak ma shumë më jetë përpora, pak ma mirë më po situata kënë Kosovë, po besoj që apet ka më regullu. Ta shumë. Po për jetën private, Naim, qka mundësh me nga të regu? Që 6 muje këmë një djallë. Me shëndet? Faleminderit. Ajo tash është interesant që është me nga ditët ndryshën jetë a kejtë, edhe në gjithë vendim që përbora ke mora, përshkujnë atje, tash du të njerë më nuk përdiallë, tani, është shumë interesant. Qështë e ka emri ndjalli? Luan. Eksoft. Falem tjere. Edhe unë, peqim këmë fëminie, këmë përcjel Luan Krasniqin, e to mëte këmë vendu si djalli porë kamë posë emri në Luan, e besoj tash edhe shumë Luan a ko përshkak Luan Krasniqit, që besoj që sportist më të madhë, jo vetëm Kosovë, po në kejtë rrë e Shqiptora nuk ka posë. Me rritat e ti që ka arritë, nuk jo afrohet kërkush. A kështë darë që Luani ytë me përcjel rrugën që ti e ke përshku edhe me u bo një bokseri sukses shumë? Nuk besoj. Pse? Nuk besoj. Ose për Tiron, momentalisht tash, po më duke të alej vogëli, më kështu me... Ka sport e matë leta. Futbolin, do shta. Futbolin, po. Edhe pse edhe futbolin, se është bështë. Okej, Naim, qka po bënd që të arrisha të që ta përmbyllim, që të arrisha të që e ke kërku gjatë gjithë jetës, të asvidosh njëherë titullin kampion bote? Sa i duke punuar, qfar po bënd? Pun, kur jem në servitë, jem jashtë zakonisht shumë. Punoj, tash... Servitë zakonisht një bënë në Amerikë, përgatitit? Po, përgatitit gjithë të bëjnë në Amerikë. Kështu që edhe kur jem në Suedi, që më thonë si më pushime, normal servitë, po jo si në Amerikë jo. Ati në Amerikë kam 11 ushtrime gjithë javë. Pejtë hënën dhe i premë në dyherë, qëtu në njëherë, djelën e kom pushim. Po, e vetë një atë... Në sen që është shumë a mirë në Amerikë është sparingit, se atje veç mërë në New Yorkit, në rrëthin të New Yorkit, i 3-4 kampion bote që mund më po sparing të mirë me ta. Veç, që është thash më erët që 20 vjetë bëksej, onë nërë që të këmë po se normal që mënu në më punu, në gjithër aspekt më menu. Beson se i ofër qëllimit? Besoj që këmë ofër. 2-3 ndeshet mira, besoj që... 2-3 fitore, jo ndeshet mira. Po, po. Se ka njerë mund me pas ndeshet mira, po te abin barazim, si kjo fundit. Që 3 fitore... Edhe kjo më ka një mu. Kjo, besoj më ka afru shumë. Po, të e ditë kush është këndështari, edhe kënde ka mbropa. Sa?
Na ima kemë shtu diçka për fund, diçka më rëndësi që ndoshta ne kemë harruar me të pyet. Jo, nuk kam. Kur gjave ti falemendre juve që më keni thënë. Juve që. Në herë, ju uroj sukses. Edhe japi komplimente për objektin që kishin ndërtuar, diçka fantazi. Faleminderit. Faleminderit shumë. Do të tregojmë edhe do të shohim në disa pjesë tjera tash pas emisionit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Na të shëroj shëndet dhe shumë sukses në sportin që jeta. Faleminderit shumë.